Të nderuar qytetarë dhe qytetarë, ju përballeni për ditë me të merrin e çmimeve të larta dhe të një qeverie që në vend të mbrojë përpiqet të grabisë edhe më shumë dhe në këto kohë shumë të vështira. Kjo qeveri ka ngritur një mekanizëm që quhet Bordi i Transparencës, por që realisht është Bordi i hajdutëve, i cili me vendimin më të fundit të tij për çmimin e naftës dhe me rritjen për 10 lek në 229 lek për litër, praktikisht u vetë asgjësua. Pas ju provua qartë që u bë palë dhe autori një vjedhje flagrante. Do të u shpjegojmë së bashku se si është realizuar kjo vjedhje me fundit. Çmimi pra u rrit me 10 lek brenda ditës. Arsyet sipas Bordit hajdutëve ishin vetëm dy arsye. Arsye parë ishte për shkak të rritjes së naftës në bursa, dhe arsye dytë për shkak të rritjes së kursit të dollarit, pra i dollari kusht vlente më shumë. Po çka ndodhi realisht? Vetë shoqata e hidrokarbureve, me shumë të drejtë, duke bërë analizën e çmimit, argumenton që për shkak të rritjes së bursës së naftës, çmimi, lëvizjen me 3 dollar, pra që ka ndodhur të kësaj burse, reflektimi në çmim, pra nafta do të rritej vetëm me 3 lek. Ndërkohë që nafta është rritur me 10 lek. Do të thotë që 7 lek të tjera do të vinin si pasojë e rritjes së kursit të dollarit. Po çka ndodhur realisht? Realisht ka ndodhur, duke referuar Bankës së Shqipërisë, pra institucionit zyrtar më të rëndësishëm të shtetit shqiptar në këtë drejtim, që ka ndodhur kundërta, përkundrazi, kursi i dollarit ka rënë në mënyrë të dukshme, dhe jo pak, po 1.5 pik, duke arritur në 120.47 nga 122 që ishte më parë. Dhe kjo rënje vazhdon të ndodhë dhe sot e kësaj dite. Dhe tani që flasim, kursi i Bankës së Shqipërisë është 118.85, pra një rënje që vazhdon të thellohet. Po ndërkohë çfarë do të bëjë çmimi? Çmimi nuk lëviz, vetëm rritet. Pra është një vjedhje shumë mirë e menduar dhe koordinuar nga një grup hajdutësh i përbërë nga dy palë, nga qeveria më njërën anë dhe oligarkët në anën tjetër. Të dy palët kanë interesa shumë qarta. Qeveria të mbush arkën për të paguar koncesione, tendera me 99.99% dhe hajdutërira të tjera pa fund, kurse oligarkët mbushin xhepat e tyre, po sigurisht ku kanë edhe qirasin dhe pjesën e tyre për qeverinë, që të mbush dhe ajo xhepat, e pasaj të propozoj dhe amnisti, për të sistemuar këto para të vjedhura dhe për të futur ato në banka. Po të qëndrojmë për pikërisht të çmimin naftës. Për e kohësh ky mekanizëm, ky bord hajdutësh, duhet ishte shkrirë në mënyrë të menjëhershme. Opozita ka kërkuar në mënyrë të vazhdueshme. Partia e Lirisë ka kërkuar me këmbgulje në të mirë të qytetarëve. Por dhe institucionet ndërkombëtare kanë qenë shumë të qarta. Çfarë thot Fondi Monetar Ndërkombëtar? Fondi Monetar Ndërkombëtar thot dy pika. Duke marrë parasysh sfidat e Bordit Transparencës që monitoron çmimet, shohim vend zëvendësimin e tij me mbështetje të mirë orientuara. Pra do të thotë, shkrirjen e tij thot Banka Botërore. Ne kemi drejt me gojën plot të themi Bordi hajdutëve, ata kanë thënë zëvendësimin heqjen e tij. Pra mos vazhdoni më këtë mekanizëm hajdutësh të sprovuar e të kualifikuar. E vërteta ka qenë që i vetëmi qëndrim, parimor, i drejt, transparent dhe që ndihmon qytetarët, është me masa transparente. Dhe për këtë arsye, ne kemi propozuar në Kuvendin e Shqipërisë një projekt ligj 7 muaj sa më parë, që në fillimet e krizës, për pezullimin e taksës së qarkullimit dhe taksës së karbonit, që do të shkaktonin ulje të çmimit të naftës. Majoranca, që është minorancë e shqiptarëve, e ka bllokuar përfytyrën e parlamentit dhe as nuk e merr në shqyrtim nismën. As nuk e merr në shqyrtim, ndërkohë që bëhet fjalë për çmimin e naftës që paguajn për ditë edhe që del nga xhepat e shqiptarëve me qindra e mira shqiptarëve e që ndikon edhe jo vetëm në xhepin e tyre, por në mënyrë direkte edhe në shumë produkte të tjera, pra në mënyrë direkte i varfëron në të gjitha llojet e formave ata. Megjithatë kanë bllokuar. E kanë bllokuar sepse nuk kanë është e qartë as interesin më të vogël që ta t'i çirojnë qytetarët nga darë e çmimit, po kërkojnë të zhvasin vazhdimisht e më shumë, e të raportojnë pastaj që mbledhin qindra milion euro
të cilat pastaj ndajnë për koncesione, paguajnë inceneratorët, paguajnë mafiozët e inceneratorëve në arrati, paguajnë tendera sekret, e të tjera tjera, e vazhdojnë vjedhjen e tyre me parimin rruaj çtrruaj, pra rrçrrt, rrëmbim çtrrëmbim. Po pse është fakt kaq i qartë që kemi një qeveri hajdutësh të sprovuar? Sepse çmimet e vendeve të rajonit e demaskojnë. Cilat janë çmimet aktualisht? Çmimi në Maqedoni është 1.48 euro litri i naftës. Në Kosovë nuk i kalon 1.6 eurot, e po kështu edhe në Mali të Zi. Kurse në Shqipëri është plot 2 euro për litër. Pra nderuar qytetar, Shqipëria që prodhon naftë, Shqipëria që ka portet nga cilët vijnë të gjithë importet e mëdha të naftës, nga cilët furnizohen dhe këta vende, ka çmimin shumë më të lartë nga këta vende, të cilët e paguajnë mjaft më lirë. Kushdo do të pyeste, cila është diferenca? Atje ka qeveri të përgjegjshme, të ndërgjegjshmi qytetarët duhen mbështetur e duhen ndihmuar, kurse këtu ka një qeveri hajdutësh që edhe në ditët më të vështira përpiqen të fusin dorën në xhep gjithmonë më shumë qytetarëve për t'i zhvatur ata. Është e qartë nderuar qytetarë e qytetarë. Rruga e vetme që çdo qytetar, çdo shqiptar të mos vjedhet më e për shkak të vjedhjes detyrohet lërë vendin, është vetëm një. Shporja një orë më parë kësaj qeverie grabiçare dhe rrëmbysit që në çdo orë që vazhdojnë që ndërojnë karrigjet e tyre, vetëm dëmtojnë, shkatrojnë jetën e qytetarëve dhe i grabisin ata pa mëshirë. U faleminderit gjithëve.